Nuk di asgjë për këtë person. Andaj, përmes kësaj fotografie të shkrepur, shpreson t'ja gjej të pak të emrin. Duke ja bashkangjitur edhe një për shkrim, fotografin e dërgon në njërën prej llogarive të hapura në rrjetet sociale për ata që kërkojnë fatin online. Këso faqe ku postuan fotografi të personave dhe të dhënat të tjera si vendi punës apo informata personale, pa djeni të personit në fjalë në rrjetet sociale ka pothuajse për secilin qytet të Kosovës. Nga njohës të çështjeve juridike, kjo po cilësohet si shkelje e privatësisë. Drejta privatësisë është mbrojtur me kushtetutë dhe me ligjet e Republikës së Kosovës. Unë i kam parë posiju disa fotografi cilat janë shqetësuese në mas të madhe për shkeljen e privatësisë. Pikë së pari, askush nuk guxon t'ju fotografoj pa lejen tuaj. Sipas Jasharit, askush nuk guxon të transmetoj të dhënat e dikujt të persona të tjerë. Mendoj që kjo në radhë është sfidë për njerëzit, për gjithësi, por edhe për institucionet e cila është dashur të trajtohet në kuadër të mekanizma institucional, pse jo dhe agjencisë për mbrojtjen për informimin të privatësi. Por, shkelja e privatësisë në Kosovë, sidomos në rrjetet sociale, është dukuri e përditshme e cila njërohet nga organet e rendit. Shohim raste kur me të vërtet qytetarët në mënyrë ndoshta edhe të pavetëdijshme bëjnë shkeljen e privatësisë të tjetrit ose përdorin të dhëna personale të ndjeshme të tjetrit, diçka që nuk duhet të ndodhë. Gërguri shtoi se duhet ngritur vetëdija e shoqërisë për mënyrën e përdorimit të rrjeteve sociale. Jemi gjithmonë kujdesshëm që të kemi etikë që ta ruajmë integritetin, privatësinë e tjetrit dhe të mos cenojmë asnjëherë tjetrin. Policia nuk ka të dhëna lidhur me numrin e rasteve kur qytetare u është shkelur privatësia, megjithatë ka inkurajuar ata të paraqiten te autoritetet kompetente.